Nëse një person kalon ilegalisht kufjerin polak, pasi është sjellë atje nga shërbimet bielorusse, nëse ky është një element i luftës hibride, rojat kufitare polake nuk janë të detyruara të pranojnë kërkesat për azil të këtyre njerëzve. Ky është teksti i ligjit të planifikuar nga kryeministri i Polonisë Donald Tusk. Këtë javë ai njoftoi gjatë kongresit të partisë së tij se vendi po shqyrtonte pezullimin e përkohshëm të së drejtës për azil. Për kryeministrin polak, pezullimi të drejtës së azilit në kufi është një masë e përshtatshme për të parandaluar kalimet e palishme të kufirit nga Bielorusia. Ai akuzon Bielorusin dhe Rusin se kanë sjellë refugjat nga Azia dhe Afrika në Bielorusi e se po përpiqen që të difusin ata në Poloni për të destabilizuar vendin. E drejta për azil po përdoret në këtë luftë dhe nuk ka të bëjë fare me të drejtat e njerëzit të Tusk. Megjithatë, duket se gjatë mbledhjes së kabinetit u shfaqën tensione mes partnerëve të koalicionit të qendrës së majt mbi çështjen e azilit. Katër ministra të Aleancës së Majt, Levica, thanë se besonin se ishte e nevojshme që të shpërsoheshin procedurat për emigrantët e palishëm, por ata nuk duan që element të tillë si pezullimi të drejtës për azil të kthehen në një strategji. Komisioni Evropian dhe organizatat për të drejtat e njeriut kanë shprehur gjithashtu rezerva për ligjin e planifikuar. Edhe BE akuzon presidentin rus Vladimir Putin dhe aleatin e tij, liderin bielorus Aleksandr Lukashenko, për sjelljen e emigrantëve nga rajonet e krizës në kufirin e jashtëm të bllokut, në formë të organizuar në mënyrë që të ushtrojnë presion mbi perëndimin. Pavarësisht ndërtimit të një gardhi më shumë se 5 metra të lartë dhe një sistemi të mbikëqyrjes elektronike, emigrantët vazhdojnë të përpiqen të kalojnë kufirin në mënyrë të parregullt çdo ditë. Që nga fillimi i vitit, rojat kufitare kanë regjistruar rreth 28.000 tentativa të këtij lloji.